Dashi, dita do jetë mbushur me pasion dhe kjo gjë do të favorizohet nga ndikimi i Neptunit. Për gjatë ditëve të fundit jeni ndier të pashpresë dhe as pak të lumtur, por sot do të jeni më të gjallëruar. Nesër gjithashtu, pritet një ditë e favorshme për të planifikuar projekte që po injoroni prej kohësh. Demi, sot do gjykoni shumë shpejt dhe të gjitha do të jenë të rëndësishme. Hëna do jetë kundër shenjës tuaj dhe do mundësoj që ju të përsërisni të njëjtat gabime. Koha në dispozicion nuk do të jetë e mjaftueshme, ndaj përpiquni të gjeni skema që ju ndihmojnë të përmbylli me sukses qëllimet që i keni vënë vetes. Binjakët, kjo ditë do kaloj duke u shqetësuar për të tjerët. Shpenzimet e papritura do t'ju rëndojnë xhepin, me gjasë të blini diçka që në të vërtetë nuk ju duhet, por që ju pëlqen, dhe kjo do të prek financat tuaja. Kontrolloni dëshirat dhe bëni pak më shumë llogari. Gaforia, hëna në harmoni me shenjën tuaj do t'ju ndihmojë të nxirrni gjithë energjitë pozitive. Do të keni shumë luhati humori sot, ajsa dhe vetë do ta keni të vështirë për të shpjeguar pse jeni kaq të bezdisur. Sillet dhe përgjigjet tuaja do t'i bëjnë të tjerët shumë konfuz. Megjithatë, kujtoni që duhet të keni gjithnjë të drejtë në çdo situatë. Luani, kjo ditë do jetë mjaft e ndërrikuar dhe ju do të jeni të tendosur. Do të jeni më të ndjeshëm se zakonisht dhe kjo rrezikon që t'u lërë të pambrojtur përballë të tjerëve. Në punë do të thithni shumë presion drejt vetes që në fund të ditës do t'u lë. Përpiquni ta ndani punën mes kolegëve. Virgjëresha, me hënën kundër shenjës suaj sot nuk do të arrini të jeni të qetë. Mos merrni përsipër për të organizuar gjëra të mëdha, pasi shumë faktor mund t'ju mos vinë në ndihmë. Ruani qetësinë dhe përpiquni ta mbani situatën nën kontroll, pavarësisht pengesave që do hasni. Peshorja, mundoni të lini më njashtë shqetësimet tuaja dhe përpiquni ta kaloni ditën pa tension. Jeni një shpirt i lirë dhe i papërthyeshëm, ndaj nuk mund të pranoni që të tjerët ju kontrollojnë. Që të mos rrezikoni nga çfarëdo lloj forme kontrolli, provoni të merrni masa dhe mos u tregoni më të dashur sa duhet. Akrepi, në tërsi dita e sotme do jetë emocionale. Dikush që keni pranë mund t'ju shtyqë të tregoni mendimet më të fshehta dhe kjo nuk është diçka që ju e bëni çdo ditë. Nuk ka asgjë për t'u shqetësuar. Mjafton që të hapeni me njerëz të cilëve mund t'i besoni. Shqetari, të menduarit pozitivisht është një prej cilësive tuaja më të mira dhe kjo do t'ju ndihmojë për të qenë të suksesshëm me disa gjëra sot. Kuj dihet, strategjia që do të ndiqni mund t'ju sjellë të mira financiare. Megjithatë, mos i kushtoni rëndësi vetëm parave. Britjapi, fati po ju buzëqesh financiarisht kohët e fundit dhe nuk jeni kushtyrë as pak për të shpenzuar po njësoj. Optimizmi juaj do t'jetë ngjites dhe më në fund do arrini të relaksoheni. Ka ardhur koha për ta frenuar veten dhe për të mos u treguar kaq do lëshuar. Diçka e papritur mund t'ju gjejë të papërgatitur. Ujori, kohët e fundit duket se keni tendencën për të ndryshuar mendim për shumë gjëra. Bëni kujdes, të tjerët mund t'ju gjykojnë negativisht. Përpara se të bëni një lëvizje, ktheuni nga vetja dhe analizoni mirë pasojat e veprimeve tuaja. Peshqit, sot do t'i keni të qarta shumë gjëra dhe kjo do të bëjë që më në fund të nisni investimet për të ardhmen. Vlerësoni mundësi që keni përpara dhe vendoseni vetes një objektiv. Do të shihni se suksesi do jetë i garantuar. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.